Po. E, ngjarjen ashtë i komplet se ke po, për qatë pjesën e ke po, edhe reagimin e banorëve tjerë e ke po. Unë tu ta të njoft tipin tën, po nisna për asoj që kom po në Big Brother VIP Kosova. Qysh kishe reagu ti në atë moment? Una, pasha që mu të reme po kish se më gje, unë atë merr isha konë, unë isha përjashtu bëra me Jozin. Ishe rre me Jozin, ha? Okej, a muna pak me ta përmisu pyetje se tash ti e bona gabim. E Ngam, jo, veç një sekund, pavarësisht, si me ka një dashur jem, si me ka një ex jem, si me ka me shtish banor. A, okej. A, se kisha leju as një herë, unë i kum thonë një herë kur u konë musafir tek trotuari, me ma thonë mu një fjallë, unë e ty të kisha lanë me fol edhe as një herë s'kishe mujt me jetu në qatë shtëpi ma. Se kisha lanë kur rahat, amo me kanë qatë momente qashtu, pasha Zoti, unë kisha reagu shumë keq. Unë e pe pranoj, nuk është e arsyeshme, nuk është e arsyeshme, nuk pe justifikoj veten, po ajo është moment edhe ti aty mbrohesh. Tu e prek qashtu me dorë dikën, unë e kisha reagu shumë keq. Edhe u habita që veç ajo Gerta ju kisha afru edhe kish shty ato me dorë, këta tjerë asnjë. Po bre, veç Gerta ka reagu. Ta tjerë që kanë edhe pak.